U largova nga Shqipëria me një valixhe të vjetër, një bilet autobusi dhe një zemër plot ëndra. Nuk kisha para, as garanci, as miq në Belgjik. Kisha vetëm një premtim ndaj vetes, që një ditë të mos isha më ideal që njerëzit e shikonin me keqardhje. Doja të isha shembulli që ëndrat e realizohen, edhe kur nisesh nga asgjëja. Sot, pas shumë vitesh, qëndroj në oborrin e fabrikës sime së dytë, një ndër më të mëdhat në Belgjik. Kam 10 punëtor në ndrejtim, makina moderne që punojnë pa pushim dhe një ekip që më beson. Por çdo herë që i shoh muret e betonit të bardhë të fabrikës, më kujtohet dita e parë që mbërrita këtu. I lagur nga shiu, i uritur me duar që më dridheshin nga lodhja dhe frika e së panjohurës. Kjo është historia ime. Historia e Timos, një emigranti shqiptar që filloi me një valixhe bosh dhe përfundoi duke ndërtuar perandorinë e vet. Pjesa e parë, fillimi i rrugës. Ishte viti 2004. Shqipëria sapo kishte hyrë në një periudhë shprese. Por për shumë prej nesh, jeta nuk ndryshonte. Babai im punonte si ndërtues në një firmë private, ndërsa nëna kujdesej për ne 4 fëmijët. Unë isha më i madhi, 22 vjeç, dhe ndjeja peshën e varfërisë çdo ditë. Nuk kisha asnjë perspektivë. Punova ca kohë në një punishte këpucësh, ku merrja 3000 lekë në ditë. Në fund të muajit, nuk mjaftonin as për të paguar dritat. Një natë, ulur në verandën e shtëpisë, dëgjova zërin e babait. Timo, mos u dorëzo birë. Kjo jetë s'është për të humbur, por për të luftuar. Atë natë vendosa të largohem. Jo për të ikur nga vendi im, por për të kërkuar një mundësi që këtu se gjeja dot. Udhëtimi drejt së panjohurës. U nisa me një autobus që kalonte nga Mali i Zi, pastaj përmes Serbisë, Hungarisë, Gjermanisë e më pas Belgjikës. Ishte një udhëtim i gjatë, plot ankth. Nuk njihja asnjë fjalë frëngjisht apo flamandisht. Kisha vetëm një numër telefoni që ma kishte dhënë një shok fshati, që punonte diku në periferi të Brukselit. Më kujtohet akoma aroma e shiut në stacionin e parë të autobusëve në Antwerpen. Isha i vetëm me një çantë në dorë dhe s'dija ku të shkoja. Kur i telefonova shokut, ai më tha: "Timo, më vjen keq, por s'kam vend tani. Është plot. Mund të gjej ndonjë vend për të fjetur te një magazin për pak ditë." Magazina ishte e ftohtë me dyshe me betoni dhe aromë nafte. Por për mua, ajo ishte parajs. Ishte streha ime e parë në tokën ku do të ndërtoja gjithçka. Punët e para. Të nesërmen dola në rrugë. Nuk kisha dokumente as kontratë. Më morën në një kantier ndërtimi si ndihmës. Punoja 12 orë në ditë për 25 euro. Duart mu bën plag, gjunjët më kërcitnin nga lodhja. Por në fund të ditës, kur mbaja në xhep ato pak para, ndjehesha njeri. Në mbrëmje në kantier, hanim buk me salcë domatesh dhe qeshnim me hallet tona. Ishim shqiptar, rumun, maroken, sirian, të gjithë me të njëjtin qëllim, të mbjetonim. Një natë një bashkëdhetar Genti më tha: "Timo, ti punon shumë. Po pse mos fillojmë diçka tonën? Diçka të vogël." E pash dhe qesha. "Me çfarë parash, vëlla?" "Me ajër. Fillon gjithmonë me pak. Mjafton ideja dhe puna." Fjalët e tij më ngulitën një farë në mendje. Nuk flija më i qetë. Mendoja për mënyra si të ndërtoja diçka timen. Dëshira për më shumë. Pas 2 vitesh pune, arrita të kursej rreth 4000 euro. Ishim para që për mua përfaqësonin një jetë të tërë mundimi. Vendosa të bleja disa mjete pune, makinë saldimi, çekiç, vegla ndërtimi. Fillova të punoja në mënyrë të pavarur, duke marrë punë të vogla. Ndreqe çatije, mure, gardhe. Njerëzit filluan të më njihnin për seriozitetin. S'më pëlqente të premtoja shumë, por çdo punë që merrja e bëja si të ishte për shtëpinë time. Një ditë, një arkitekt belg që më kishte parë duke punuar më tha: "Timo, ti punon me pasion. Ndoshta një ditë do kesh kompaninë tënde." Atë natë nuk fjeta fare. Në mendje më qarkullonte një fjali: "Një ditë do kem fabrikën time." Vitet e vështira, por çdo ëndër kërkon sakrificë. Në vitin 2008, kriza ekonomike goditi gjithë Evropën. Puna ra, por unë nuk u dorëzova. Shkoja der më der, ofroja punën time për çmime më të ulëta, vetëm që të mos ndaloja. Në ato vite njoha edhe dashurinë time. Elenën, një vajzë shqiptare që punonte si pastruese në një hotel në Gent. Ishte po aq e fortë sa unë. Kur i tregova ëndrrën time, ajo më tha: "Nëse beson, Timo, do ta arrish. Vetëm mos harro kush je." Këto fjalë u bën udhërrëfyesi im. Krijimi i kompanisë së parë.
Në vitin 2012, pas gati 8 vitesh punë, arrita të regjistroja kompaninë time të parë, Timo Construct. Fillova me vetëm 3 punëtor, 2 shqiptar dhe 1 maroken. Ishim si vëllezër, punonim ditë e natë, por si ishte e lehtë. Belgët nuk të besonin kollaj. Kur shihnin një emër shqiptar, stepeshin. Duhej t'i bindja me punë, jo me fjalë. Dhe çdo herë që përfundoja një projekt, kërkoja që klienti të më lejonte të vendosja logon time në hyrje. Pak nga pak, Timo Construct u bë emër i njohur në Gent, Brugge dhe më pas në Bruksel. Nga punishte e vogël në fabrik. Në vitin 2017, mora një kredi të madhe për të hapur një fabrik të vogël për përpunimin e materialeve ndërtimore. Ishte rrezik i madh. Banka më vështroi gjatë para se të firmoste. Zotëri Timo, është shumë investim. Jeni i sigurt, nëse nuk rrezikon, nuk fiton. Për muaj të tërë punova ditë e natë. Flija në fabrik, hanim bukë në këmbë. Por kur pash makineritë e para që nisën të punonin, ndjeva se po jetonim një mrekulli. Brenda 2 vitesh, fabrika ime u bë një nga furnizuesit kryesor të disa firmave ndërtimi belge. Por për mua, sukses nuk ishte vetëm fitimi. Ishte mundësia për të punësuar njerëz që kishin ardhur si unë. Pa dokumente, pa shpresë, por me duar që dinin të punonin. Suksesi dhe përullësia. Në vitin 2021, ndodhi diçka që se prisja. Një revistë biznesi belge botoi një artikull. Nga emigrant në sipërmarrës i suksesshëm, historia e Timo B. Fotografia ime u shfaq në kopertinë. Telefonatat s'kishin të ndalur. Më ftonin në intervista, në emisione. Por unë gjithmonë thosha të njëjtën gjë. Jam ende ai djalë nga Shqipëria që erdhi me një valigje bosh. Nuk kam harruar asnjë ditë nga ku nisa. Fabrika e dytë. Në vitin 2024 vendosa të hap fabrikën e dytë, shumë më të madhe, moderne, me teknologji gjermane. Aty punojnë mbi 150 persona nga 11 vende të ndryshme. Krenaria më e madhe është që mes tyre ka shumë shqiptar. Në hyrje të fabrikës, mbi një pllak të zezë graniti, kam shkruar një fjali. Kur mos harro ku ke nisur, sepse aty qëndron forca jote. Kthimi në AD. Vitin e kaluar, u ktheva në fshatin tim në Shqipëri. Rrugët ishin ndryshe, shtëpitë më moderne, por njerëzit më përqafuan si dikur. Babai tashmë i moshuar më shikoi me sytë që i mbusheshin me lot. E dija që doja dilje, bir. Ti su dorëzove kur. U përqafuam gjatë. Dhe në atë moment kuptova se suksesi nuk matet me pasuri, por me nderin që mbart. Mbyllja e pjesës së parë. Sot, çdo mëngjes kur hyj në fabrik, ndjej një ndjenjë mirënjohjeje. Kam ndërtuar jo vetëm një biznes, por një familje të madhe pune. Shpesh, kur shoh punëtorët e rinj që më shohin me respekt, u them: mos e shihni Timon si shef. Shiheni si shembull që çdo ëndër mund të bëhet realitet, nëse punoni me shpirt. Sepse në fund të ditës, kjo nuk është thjesht historia ime. Është historia e mirë e emigrantëve që lanë gjithçka pas për të ndërtuar një jetë më të mirë. Dhe që sot me djersën e tyre bëjnë krenar emrin shqiptar në çdo cep të botës. Një mëngjes ndryshe. Ishte një mëngjes i ftohtë janarit 2025. Qielli i Belgjikës kishte atë ngjyrë gri që s'të lejon të dallosh ku mbaron horizonti. Si çdo ditë arrita në fabrik herët, para se punëtorët të mbërrinin. Më pëlqente ta shihja fabrikën bosh, në qetësi, vetëm me zhurmën e ventilatorëve që gumëzhinin lehtë. Ishte si të dëgjoja frymëmarrjen e ëndrrës sime. Në tavolinën e zyrës më priste një zarf i trash. Sekretarja, Anna, më tha me zë të ulët: Zoti Timo, kjo erdhi nga një kompani e madhe ndërtimi gjermane. Më than të ja dorëzoj personalisht. E hapa zarfin me kujdes. Brenda një letër me logo të njohur, Hoffman Industries, një nga gjigantët e ndërtimit në Evropë. Ftesa ishte e qartë. Një takim për bashkëpunim strategjik. Ose më saktë një ofertë për të bler fabrikën time të dytë. Në fund të letrës kishte një shifër që më la pa frymë. 78 milion euro. Një ofertë që tundon. Mbeta për disa minuta i ngrirë. As frymëmarrjen se dëgjoja. Në atë moment, në mendje më erdhi imazhi i atij djaloshi 22 vjeçar që kishte mbërritur në Antwerpen me një çantë të vjetër. Ai s'do ta kishte besuar kurrë që një ditë dikush do t'i ofronte miliona për diçka që ai kishte ndërtuar me duart e veta. Por pas atij çasti magjik, filloi dilema. A duhet ta pranoja ofertën dhe të siguroja veten e familjen për gjithë jetën? Apo të qëndroja besnik ndaj asaj që ndërtova me shpirt për te i pasurisë?
ula në karrige, shikova përreth, çdo tavolinë, çdo makinë, çdo punëtor që kisha punësuar, çdo ëndër që po jetonte fala asaj fabrike. Dhe një zë brenda meje më tha: "Nëse e shet, nuk do jesh më Timo, do jesh thjesht një numër në bank." Këshillat e miqve. Mbrëmjen e asaj dite, darkuam në shtëpi. Elena, bashkëshortja ime, e ndjeu që isha i shqetësuar. "Çfarë ke?" më pyeti duke vendosur dorën mbi timen. "Më kam bërë një ofertë për të bler fabrikën, Elen. Një shumë e madhe." "Sa e madhe?" €78 milion. Ajo mbeti pa fjalë. E shikoj për disa sekonda, pastaj buzëqeshi lehtë. "Timo, ti gjithmonë ke dashur të ndërtosh, jo të shesësh. Mos harro pse e fillove." "Por jo të gjithë mendonin si ajo. Të nesërmen u takova me mikun tim të vjetër, Gentin. Po, atë që më kishte thënë dikur fillo me pak. Tani ai kishte një kompani të vogël transporti. Kur ja tregova ofertën, ai u hodh nga karrigia. Je i çmendur, po nuk e pranove. Do të sigurosh gjenerata të tëra, vëlla. Këto janë para që s'vijnë 2 herë." Fjalët e tij më bën të mendoj. Kishte të drejtë, ndoshta. Por në të njëjtën kohë, diçka më thoshte që pasuria e lehtë mund të marrë shpirtin që të bëri njeri. Një vizitë e papritur. Disa ditë më vonë, në fabrik erdhi një burr me kostum të zi, elegant, flok të thinjur. Ishte përfaqësuesi i Hoffman Industries. "Zoti Timo," tha ai me një frëngjishte të përkryer, "kam ardhur personalisht për t'ju takuar. Ne duam ta blejmë kompaninë tuaj, por gjithashtu duam ju në ekipin ton drejtues. Do të keni gjithçka që keni dashur ndonjëherë." E dëgjova me kujdes. Ai fliste me një vetbesim që mund të binte këdo. Por unë e njihja mirë botën e bizneseve të mëdha. Aty, pas çdo premtimi, fshihe një interes. "E kuptoj ofertën tuaj," i thash, "por kjo fabrik nuk është thjesht beton dhe makineri. Këtu ka njerëz që kanë ardhur nga hiçi, si unë. Për ta, kjo është shpresa." Ai më pa me një buzëqeshje të lehtë. "Idealizmi është i bukur, zoti Timo, por idealizmi nuk paguan faturat." Atë çast kuptova se paraja s'kishte më peshë për mua. Kisha fituar diçka që s'blehet me asnjë milion. Respektin, nderin dhe dashurinë e njerëzve të mi. Krizë dhe tradhti. Por jeta, si gjithmonë, nuk të lë pa prova. 2 muaj pas refuzimit të ofertës, ndodhi një ngjarje që më tronditi. Një nga menaxherët e mi më të vjetër, Arbeni, shqiptar që e kisha trajtuar si vëlla, u kap duke bashkëpunuar fshehurazi me një kompani tjetër, duke u përpjekur t'u kalonte dokumente dhe kontrata. Mu duk sikur toka më iku nga këmbët. Nuk ishin thjesht dokumente, ishte tradhti. Kur e përballa, ai uli kokën. "Timo, më vjen keq. Ishte tundim, më ofruan shumë para. Ti e di se unë s'të lash kur pa buk, Arben. Pse e bëre?" "Sepse ndoshta të gjithë duam më shumë, Timo." Ai u largua atë ditë dhe unë kalova net pa gjumë. Fillova të mendoja. Ndoshta isha shumë besimtar tek njerëzit, shumë i butë për botën e ashpër të biznesit. Një frymë e re. Në mes të kësaj stuhje, ndodhi diçka e vogël që më riktheu shpresën. Një ditë një nga punëtorët e rinj, Ahmed, refugjat nga Siria, më afrohet. "Zoti Timo, ju faleminderit që më dhat mundësi. Në kampin ku isha, askush s'na donte. Ju më bëtë të ndjej se vlej." Fjalët e tij më prekën. Ai punonte pa pushim, gjithmonë me buzëqeshje. Më kujtoi veten time vite më parë. Dhe atë natë, duke ecur nëpër fabrikë, kuptova se kjo ishte arsyeja pse kisha lindur për të ndërtuar. Për t'u dhënë njerëzve një fillim të ri. Rikthimi i besimit. Në pranverën e 2025-s vendosa të investoj në diçka të re. Të hapja një program formimi profesional për emigrantët e rinj. E quajta Shansi i dytë. Në bashkëpunim me komunën lokale, filluam të trajnonim 10 të rinj që kishin ardhur pa përvojë pune. Brenda disa muajsh, shumë prej tyre filluan të punonin në fabrik me paga të ndershme. Në inaugurim, kryetari i komunës më tha: "Ju nuk keni ndërtuar vetëm një biznes, por një model integrimi. Ju jeni shembull për Belgjikën." Fjalët e tij më mbushën me krenari, por edhe me përullësi. Nuk bëja asgjë më shumë se sa ajo që dikur do kisha dashur dikush ta bënte për mua. Një surprizë në familje. Një mbrëmje, kur u ktheva në shtëpi, më priste Elena me një buzëqeshje të butë. "Timo, do bëhesh gjysh," më tha me lot në sy. Unë dala i hutuar, pastaj shpërtheva në të qeshura e lot. Djali ynë, Aron, që studionte për inxhinieri në Leuven, do të bëhej baba. Në atë moment e kuptova sa shumë kishte ndryshuar jeta ime. Nga një djalë që kishte ikur me frikë,
isha kthyer në një burr që do të mbante në duar nipin e parë. Dhe mendova, suksesi i vërtet nuk është fabrika, është familja që ndërton përreth vetes. Një vizit nga Adheu. Në verë, më vizitoi një grup gazetarësh nga Shqipëria. Timo, duam të bëjmë një dokumentar për historinë tuaj. E meritoni të njihet nga të gjithë. Në fillim hezitova. Nuk më pëlqente të dilja në ekran. Por kur pash që shumë të rinj shqiptar po e shihnin si frymëzim, pranova. Gjatë xhirimeve, një gazetar më pyeti: "Cili është sekreti i suksesit tuaj?" U mendova pak dhe i thash: "Sekreti është që kur mos haro pse nise. Paraja vjen e ikën, por nderi dhe puna e ndershme mbeten përjetë." Pas transmetimit, mora qindra mesazhe nga të rinj shqiptar që më shkruanin: "Na ke dhënë shpresë." Atëherë kuptova se ndonjëherë, shembulli yt mund të jetë më i fuqishëm se çdo fjalim motivues. Sprov e re, zjarri. Në shtator 2025, një fatkeqësi goditi fabrikën time të parë. Një shkëndijë elektrike shkaktoi zjarr në një nga depozitat. Flakët u përhapën me shpejtësi. Kur mbërrita, pamja më coptoi shpirtin. Tym, zhurmë, sirenash, punëtor që qanin. Për disa qaste u ndjeva i thyer. Por më pas, diçka brenda meje u zgjua. U ktheva nga punëtorët dhe thash me zë të lartë: "Mos u dorëzoni, do ta rindërtojmë, do ta bëjmë edhe më të madhe se më parë." Ata brohoritën. Dhe brenda 3 muajsh, me ndihmën e të gjithëve, fabrika u rindërtua. Ishte më e fortë, më e bukur, më moderne. Ishte si një ringjallje. Në hyrje vendosa një tabelë të re ku shkruhej: "Nga hiri lind fuqia. Fama që se kërkova kur." Në fillim të vitit 2026, as vet nuk e besoja se si jeta ime kishte ndryshuar. Nga një emigrant i zakonshëm, isha kthyer në një simbol suksesi. Emri im filloi të përmendej nëpër media, në artikuj frymëzues, në konferenca biznesi. Shpesh më ftonin të mbaja fjalime në universitete apo evente ndërkombëtare për sipërmarrjen dhe integrimin e emigrantëve. Një ditë, një moderator belg më pyeti gjatë një interviste televizive: "Zoti Timo, cili është çelësi i suksesit tuaj?" E pash drejt në sy dhe i thash: "Të mos harrosh kur nga ke ardhur, sepse kush haron rënjët humbet drejtimin." Publiku duartrokiti gjatë, por unë e dija mirë. Fama nuk ishte ajo që më kishte sjell këtu. Ishte lodhja, sakrifica, djersa dhe ndershmëria e përditshme. Fondi Shqipëria që mundet. Një mbrëmje, ndërsa po rria me Elenën në verandë, ajo më tha: "Timo, ti ke bërë shumë këtu në Belgjik. Po pse mos bësh diçka edhe për vendin ton?" Fjalët e saj më mbetën në mendje. Nata ishte qetë dhe qielli mbuluar me yje më kujtoi netët e dikurshme në fshat. Kur ëndërroja një jetë më të mirë, të nesërmen mora një vendim që do të ndryshonte gjithçka. Themelova Fondacionin Shqipëria që mundet, një organizatë që do të ndihmonte të rinjt shqiptar me bursa, trajnime profesionale dhe investime për bizneset e vogla. Brenda një viti, fondi im kishte financuar mbi 200 të rinj në Shqipëri e Kosovë. Një nga ta, një djalë nga Kuksi, më shkroi: "Zoti Timo, fal jush, sot po studioj për inxhinieri. Një ditë dua të punoj në fabrikën tuaj." Ato fjalë më preknin më shumë se çdo çmim apo lavdërim. Ishin dëshmi se përmes suksesit tim, po ndryshonte edhe jeta e të tjerëve. Një nderim i papritur. Në mars 2027, mora një letër zyrtare nga qeveria belge. Ftohesha në një ceremoni ku do më jepej çmimi për kontribut të veçantë në ekonomi dhe integrim social. Ishte një nder që pak të huaj e kishin marrë ndonjëherë. Në atë ceremoni, me flamurin shqiptar në xhep dhe atë belg në sfond, ndjeva një krenari të thellë. Kur mora fjalën, thash me zë të dridhur: "Ky çmim nuk është vetëm për mua. Është për çdo emigrant që ka larë duart me balt, por ka mbajtur zemrën e pastër." Në publik, shumë njerëz u ngritën në këmbë dhe duartrokitën. Në atë moment, ndjeva se nuk isha më thjesht një njeri që kishte arritur suksesin, por një zë që përfaqësonte mira histori të heshtura. Një ëndër e re lind. Në fund të atij viti, gjatë një vizite në Shqipëri për projektet e fondit tim, shkova në fshatin ku kisha lindur. Rrugët ishin ndryshe, por fryma e njerëzve e njëjtë. Të moshuarit më përqafonin, fëmijët më thërrisnin gjatë Timo. Ndërsa po ecja me shtëpive të vjetra, ndalova para truallit ku dikur kishte qenë shtëpia ime e parë. Në dorë mbaja një grusht dheu. E shtrëngova dhe i thash vetes: "Këtu nisa gjithçka. Këtu do ta sjell përsëri." Aty më lindi një ide që do ta ndryshonte jetën time për herë të dytë.
Do hapja fabrikën time të parë në Shqipëri. Kthimi për të ndërtuar atë dheun. U deshën muaj të tërë planifikimi. Byrokracia ishte e lodhshme, por unë nuk u ndala. Më ndihmuan miq, investitor shqiptar e belg. Dhe në pranverën e 2028 ës fabrika Timo Construct Albania hapi dyert në periferi të Durrësit. Ditën e hapjes, qindra njerëz ishin mbledhur. Flamuri shqiptar valëvitej në erë. Dhe prantia i belg, simboli dy botëve që më kishin formuar. Në fjalimin e hapjes, thash, sot nuk po sjell para, po sjell mundësi. Për ata që s'patën fatin të ikin, por kanë forcën për të ndërtuar këtu. Fabrika punësoi mbi 300 persona në vitin e parë. Ishte një ndjenje që s'mund ta përshkruash me fjalë. Ishte si të mbyllja shpresë aty ku dikur s'kishte as dritë. Një vizitë nga i shkuari. Një ditë në derën e fabrikës sime në Durrës, erdhi dikush që se prisja. Ishte Arbeni, ish menaxheri që më kishte tradhtuar vite më parë. Ishte thinjur, i lodhur. Më pa me sy të ulur dhe tha, Timo, nuk erdha për punë. Erdha për falje. Heshta për disa sekonda. Ai duke ndryshe i përullur. Kam kaluar vite të vështira, shtoi ai. Por çdo natë më kujtohej si më trajtove. Ti më dhe mundësi, dhe unë të ktheva shpinën. U afrova, ja vendosa dorën mbi shpatull dhe i thash. Gabimet e njerëzve s'mund t'i fshim, por mund t'i ndreqim. Do punosh përsëri me mua në këtë fabrikë. Jo si menaxher, por si njeri që rifillon. Ai u përlot. Dhe në atë moment ndjeva se ndoshta fitoret më të mëdha nuk janë ato që maten me para, por ato që matin shpirtin. Një trashëgimi për brezin e ri. Në vitin 2029, nipi im Arlindi mbushi 3 vjeç. Ishte djali gjallë, i qeshur dhe çdo herë që vinte në fabrikë, i pëlqente të prekte makineritë e mëdha. Një herë më tha, gjysh, unë do bëj një fabrikë më të madhe se jotja. Qesha me gjithë zemër. Uroj ta bësh, biri im. Dhe më rëndësishmja, uroj të mbetesh njeri i mirë. E shikoja dhe mendoja. Ndoshta kjo ishte trashëgimia ime e vërtet, jo pasuria, por shembulli. Një betim i fundit. Në fund të vitit 2030, uftova nga Parlamenti Belg për të folur për historinë time. Më dhan podiumin përpara qindra politikanëve dhe sipërmarrësve. E fillova fjalimin me një thjeshtësi që vinte nga zemra. Unë nuk jam ekonomist, as politikan. Jam një emigrant që punoi ndershëm dhe u trajtua me respekt. Kjo është çfarë i duhet botës. Më shumë njerëz që besojnë në njeri, jo vetëm në numra. Kur zbrita nga podiumi, disa ministra më përqafuan. Njëri prej tyre më tha, Timo, ti ke ndërtuar më shumë ura mes popujve se sa shumë prej nesh me fjalë. Në atë çast, e ndjeva se kisha arritur majën. Jo majën e pasurisë, por të nderit. Sot, në vitin 2032, jam 50 vjeç. Çdo mëngjes zgjohem herët si dikur. Pi kafen time në verandë, shikoj diellin që ngrihet mbi fabrikën time në Durrës dhe mendoj për rrugën që kam bërë. Nga një djalë që flinte në magazin në Antwerpen. Në një burr që jep punë për qindra njerëz në Belgjikë e Shqipëri. Nga një emigrant që kërkonte streh, në një njeri që ndërton streh për të tjerët. Ndonjëherë njerëzit më pyesin, Timo, a je i lumtur? Unë buzëqesh dhe u them, lumturia nuk është të kesh gjithçka, por të japësh diçka që mbetet pas teje. Pastaj ngrihem, vesh gjaketën e punës dhe shkoj në fabrikë. Punëtorët më përshëndesin, makinerit gumëzhin, dhe brenda meje ndihem po aq i ri sa atë ditë që mbërrita në Belgjik me një valixhe bosh. Sepse suksesi i vërtet nuk është fundi i rrugës. Suksesi është rruga vet. Historia e Timos nuk është thjesht historia e një emigranti që u bë i pasur. Është dëshmia e një shpirti që s'u dorëzua, që besoi, që ndërtoi dhe që u kthye për të bërë dritë për të tjerët.